Dënim për përgjegjësi komanduese për të akuzuarin Fatmir Limaj ka kërkuar prokuroria e prokurorisë speciale Drita Hajdari në fjalën e saj përfundimtare në gjykimin për krimet të luftës në rastin e vrasjes së dy civilëve në 1998 në Bellanicë të Malisheves. Prokuroria konsidera se përgjegjësia e të akuzuarit Fatmir Limaj konsiston në përgjegjësinë e tij komanduese. Në raport me veprën penale, vrasjen e dy civilëve, Ramiz Hoxha dhe Selman Benishi, me datën 2 tetor 1998, në kohën e luftës në Kosovë. Në një kënd vështrim më të gjerë, prokuroria tha se drejtuesit e UÇK-s nuk e kanë mbrojtur luftën gjatë këtij gjykimi. Në seancën e sotme nuk ishte e pranishme familja e Ramiz Hoxhës, njëri prej dy viktimave për të cilat akuzohet Limaj. Ndërsa në Uhiu, vllai i viktimës tjetër, Selman Binishit, foli rreth vllait të tij të vrarë. Në raport e ka shkyer lamurin e shtetit të ish Jugoslavisë. Kish pas kuptu drejtëria e shkollës në fund, që Selmoni e ka shkyer lamurin, dhe e ka përjashtu dhe shkollën. Metej Nuhi Binishi tha se vllai i tij kishte marrë pjesë në betejën e Rahovecit në verën e vitit 1998 si pjesëtar i UÇK-s. Ndërsa Tahir Recaj, avokat i Fatmir Limajt, tha se në këtë gjykim është vërtetuar pafajësia të mbrojtit të tij dhe se gjykimi ka vërtetuar se Ramiz Hoxha e Selman Binishi nuk janë vrarë si tradhtar. Ky shqyrtim gjyqësor është që ky shqyrtim gjyqësor është veç që edhe një herë ka vërtetuar pafajësinë e Zotit Limaj. Edhe një herë ka vërtetuar pafajësinë e Zotit Limaj. Po ashtu ka vërtetuar një fakt shumë të rëndësishëm për familjet e dëmtuara dhe jo vetëm për to. Se Ramiz Hoxha dhe Selman Binishi nuk janë vrarë si kolaboracionistë të tradhtarë të konfliktit. Recaj me tutje tregoi se pllakun përkujtimore për Selman Binishin e ka zbuluar Fatmir Limaj. Avokati konstatoi se askush nga dëshmitarët përveç njëri prej tyre nuk ka thënë se kidnapuesit e Binishit dhe Hoxhës kishin shenja të UÇK-s. Gjithashtu, avokati tha se prokuroria ka selektuar provat duke zgjedhur provat të cilat beson se shkojnë në favor të akuzës. Kjo është në kundërshtim me parimin e gjykimit të drejtë dhe në kundërshtim me misionin e kësaj prokurorie, tha Recaj gjatë fjalës përfundimtare, të cilën e ka dorëzuar me shkrim. Ndërsa vetë i akuzuari Fatmir Limaj në fjalën përfundimtare, tha se nuk ka të bëjë fare me këto dy vrasje. Limaj e cilësoi të paqartë akuzën që i vihet në barr. Kjo vetë për përgjegjësi komanduese kërkon për të njerëz, e kush janë ata njerëz? Nuk e di. E kush janë ata vrasë? Nuk e di. E ku janë ata njerëz? Nuk e di. A ka urdhën, nuk ka urdhën. E kush e boni, jo nuk e di kush e boni. E kush rëndaj, nuk e di kush rëndaj. E kush përgjegjësia është e tij. Shpallja e gjykimit do të bëhet të premten.